E diela që vjen pas ngritjes së Zotit në qiell, që në gjuhën fetare quhet Analipsi, dhe që u kremtuat e entin që kaloi, është e diela e 7 pas Pashkës, dhe që ndryshe një dhe si e diela e etrëve të shenjt. Në këtë diel, besimtarët e krishterë ortodoks, të mbledhur për meshën e shenjt pranë kishës Apostull Pavlit dhe Shënasit në Durrës, kanë kujtuar 318 rit e kishës, kryepiskop dhe episkop, që qëndruan në të vërtetën që zburi Zoti me apostujt bashkë me gjithë martirët e tre shekujve më parë, se Jezu Krishti është biri i Perëndis, ai është Perëndia e njerëj, i vetmi shpëtimtar për njerëzit. Ata e pohuan këtë në sinodin e parë ekumenik në vitin 325 të mbledhur në Nikea të Azisë së Vogël. Ky sinod është i pari nga 7 sinodet ekumenike. Sinodet janë mbledhje të përbashkët primatëve të kishave të shpërndarë në të gjithë botën, të cilët mblidhen për problemet e kishës. Ata i zgjidhin problemet të ndryshuara nga hiri i Shpirtit të Shenjtë që qëndron në kishë që nga dita Pentekostis. Etrit e pohuan këtë vërtesi të hyjë frymëzuar dhe e sankcionuan me simbole për saktime dogmatike dhe kanone për mbarvajtjen e kishës. Të gjitha sinodet kanë një rëndësi të madhe për kishën ortodokse, por sinodi Nikeas, që u thirr nga perandori Konstantini i Madh, zë një vend të veçantë, sepse pranimi i hyjnisë Krishtit, që u përcaktua në 7 nenet e para të simbolit e besimit, vendosi themelimin e gjithë përcaktimeve pohuese. Shekulli 4 filloi me përsekutimin më të madh që ishte bërë ndonjëherë kishës gjatë 3 shekujve më parashëm, dhe ky përsekutim filloi me Neronin, perandori i parë antikrist, në vitin 69 pas Krishtit, dhe përfundoi me perandorin e fundit antikrist, Dioklecianin. Ky përsekutim fizik përfundoi me Ediktin e Milanos në vitin 313, ku krishterimi u lejua si fe zyrtare brenda perandorisë romake. Por kishën e cilë e shtylla të vërtetës, djalli filloi të sulmoi nga brenda, me anë të herezisë, që është një mësim i gabuar dhe i shtrembërit të vërtetës. Prandaj edhe Konstantini i Madh mlodhi këtë sinod për të vendosur paqen e kishë.